Takimi i fundit në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë nuk prodhoi asgjë. Ndërmjetësi Miroslav Lajçak dhe shefi i tij Josep Borrell nuk arritën t'i ulin në një tavolinë Kurtin dhe Vučićin. Kurti vlerësoi se marrëdhëniet me Serbinë janë abnormale, kurse Vučić tha se kryeministri kosovar pati frikë të takohet me të. E sipas drejtorit të organizatës Aktiv Miodrag Miličević, Kurti dhe Vučić po tregohen lider të papërgjeshëm, sepse siç thot ai, ata po evojnë në fokus veten e tyre para qytetarëve. Both parties basically involved in the Palët sërish dështuan të bëjnë dialog të mirëfillt në Bruxelles. Lëre që dialogu nuk pati sukses, por palët nuk arritën as të uleshin së bashku. Në fokus duhet të jenë qytetarët dhe të punohet për të mirën e tyre e jo vëmendja të jetë tek politikanët. Nuk po shoh përgjegjësi dhe llogaridhënie nga asnjëra palë në këtë proces dhe kjo është për keqardhi. Nëse vazhdohet me këtë çështje, nuk do të ketë normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Retorika e vrashtë dy liderëve fatkeqësisht po ndikon shumë keq tek qytetarët. Skeptik për të ardhmen e këtij procesi po shprehet edhe gazetari Goran Avramovic. Avramovic thotë se asnjë raport nuk është e interesuar ta zbatojë marrëveshjen dhe sipas tij Serbia asnjëherë nuk ka treguar se cili është kompromisi që do ta pranojë në fund. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në këtë moment nuk ka kurfar interesi politik që të merë qëfar do qasje në dialog. E jemi dëshmitar që nga ana tjetër, nga Beogradi vazhdimisht kemi thirrje për një farë kompromisi, ndonëse sinqerisht duhet të themi që Beogradi kur nuk ka treguar se çka është, çka nënkupton në kompromisin në këtë rast. Shkurtimisht, për momentin nga asnjë rapal momentalisht e as në të ardhmen e afërt nuk ka gatishmëri politike që të bëjnë dialog dhe të zbatojnë marrëveshjet e Brukselit. Marrveshja për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve është arritur me 27 shkurt të vitit 2023 në Bruxelles dhe aneksi për zbatimin e saj është arritur me 18 mars 2023 në Ohër, por deri më tani asnjë rapal nuk ka bërë hapa konkret drejt zbatimit të marrveshjeve.